Francezët u zgjuan të njëjtën mes njoftimeve për një sër masash të reja kufizuese në shkallë vendi, që hyn në fuqi në fundjavë përballë një vale të tretë infeksionesh me COVID-19. Zoti Macron dha urdhër të mërkurën për një bllokim të tretë në shkallë kombëtare dhe tha se shkollat do të mbyllen për 3 javë, mes rritjes së infeksioneve që kërcënojnë të mbingarkojnë spitalet. Parizienët kishin mendime të ndryshme. Moi j'y crois pas. Je pense que les gens sont Nuk kam besim tek masat e reja. Mendoj se njerëzit nuk janë të arsyeshëm, u ka ardhur në maj të hundës. Por francezët nuk janë shumë të disiplinuar. Duhet kemi besim tek masat e reja, nuk duhet të shohim pas dhe të ankohemi. Mendoj se autoritetet kanë bërë gjithçka që munden për të shmangur një bllokim të rrept dhe kemi ardhur në një moment ku të gjithë duhet të bashkojmë forcat. Në parlament, ligjvendësi i së majtës së skajshme, Jean-Luc Mélenchon, kritikoi atë që ai tha se ishte vendimi i anshëm i zotit Macron për të zbatuar bllokimin që fillon këtë fundjavë dhe kufizimet e tjera. Zoti Mélenchon, një kandidat presidencial për vitin 2022, e quajti zotin Macron president monark dhe ju drejtua kryeministrit Castex. Presidenti vendosi gjithçka vetë, njoftoi gjithçka mbrëm në televizion dhe ju keni ardhur këtu thjesht i përsërisni ato. Infeksionet e reja të përditshme COVID-19 në Francë janë dyfishuar që nga shkurti në mesatarisht 40.000. Numri i pacientëve me COVID-19 në kujdes intensiv e kaloi shifrën 5.000 këtë javë, një numër më i lartë se sa kulmi i pandemisë gjatë bllokimit të dytë gjashtëjavor zbatuar në fund të vitit kaluar. Autoritetet shëndetësore kanë fajsuar për rritjen e rasteve për hapjen e varianteve të reja, të cilat janë më ngjitse. A ce danger plus important? Përballë një rreziku më të madh, masat e marra sot janë më të lehta se ato të ndërmarra deri më tani në lidhje me variantin origjinal të virusit. Christophe Castaner, udhëheqësi i grupit parlamentar të partisë së shumicës së presidentit Macron, mbrojti vendimet e qeverisë. Depuis le début de l'année. Që nga fillimi i vitit ne kemi bërë një zgjedhje të vendosur për të ngadalësuar virusin pa bllokuar njerëzit. Kjo strategji na ka lejuar të ngadalsojmë për hapjen e tij, por duhet jetë qartë se kjo nuk u bë duke bërë lojra me jetën e francezëve. Ne nuk luajmë me të ardhmen e vendit. Masat u miratuan lehtësisht me 348 vota pro dhe 9 kundër, por 220 anëtarë të opozitës abstenuan.